Atje i morën 400, ma shumë se 400 euro, a na i morëm 200. Po, se cili që të nolë, të të menon, qëfar qmime është ko që të ashti, edhe so që ajo po, as me 400 euro nuk është e mund shme mja dolë, po me 200 euro ajo, po të ashtë jetë ashtë gjithë qysh. Me sinon që me mbjetu me një pak prej 230 eurove. Shumë është e vështirë, sepse ajo nuk del, për shambo, ti nervozosh, kush kesh me marrë, se li mo me bo di shka. Asë një herë, asë një rritje, asë fest, asë kur gjë, kur heq, pësë shpi pogë. Gjellë mi kam pak të rritu, normal, ata jenë në shkollë, dë, një punën e qështë. Burin e kam pa punë, tash. Po, realisht, ne kemi dialoguar një periud bukur gjatë lidhur me pagat që jenë pagat qesharake dhe ne ma nuk mund të qëndrojmë kështu. Sot nuk kemi dalur me luta se të ankohemi, sot kemi dalë të njoftojmë qendrëmis familjare dhe Komune Prishtinës që nëse për një periud shumë të shkurt, nëse nuk ndërmeret diçka dhe realisht nuk rriten këto paga, ne vetëm mund të themi lëm të mirë sepse kemi gjetur vendet punës shumë të mira, shumë atraktive, me një pagë 450 euro, me transport të garantuar dhe me ushqim. Përshëndetje për të gjithë ju shikues të dashur të gazetës Insideri. Ndodhemi këtu në qendrën kryesore të mjekësisë familjare për një protestë e cila është duke u zhvilluar këtu në lidhje me disa pakënaqësi. Punëtorët teknik thonë se trajtimi i tyre nuk është i dinjitetshëm. Të njëjtit kërkojnë paga më të larta dhe mendojnë se ata po në përkëmbën. Jemi këtu për të marrë disa prononcime nga këta punëtorë dhe të shohim mendimet e tyre në lidhje me këtë ankesë. Një ankesë e tillë dhe një protestë e këtij lloji ishte paralajmëruar gjithashtu dhe nga Yusuf Azemi, i cili kishte rënditur disa nga kërkesat që i kishte paraqitur në Ministrinë e Shëndetësisë. I njëjti kishte caktuar gjithashtu një pagë minimale, e cila do duhej të ishte për këtë kategori, po gjithashtu edhe disa ankesat e tjera, të cilat kanë të bëjnë me kushtet e tyre, por gjithashtu edhe me ushqimin. Pra të njëjtit duhet të ushqejë në menzën e spitaleve, sikur se punëtorët e tjerë teknik. Punojnë sikur ne, nashta kanë punën edhe më pak, punëtor higjienista janë në për disa tjera qendra më shotra, në Hajvali, për shembull Besi, Kupedione, atje i morën 400, ma shumë se 400 euro, a na i morëm 200. Cilat janë pakënaqësitë e juaja në drejtim të këtyre ankesave cilat keni paraqitur? Mas shumë të dihet që na kur punojmë një muaj det, dojmë me qullë dhe në shpet diçka, me punu një muaj det, ato gjysat shkojnë ty, na mos me konë që nuk i plëcojmë as kërkesa të nas për ushqem, as për autobus, e cëm kombë, kura nevoja, as për gjitha gjysa shkojnë për nevoja personale, e që kam i qunë shpet? Kërkesa më lejfi maj modhe është për pogat. Sa është e vështirë për juve e përballueshme me atë pagë që ndoshta edhe me mbajt familje ose me dërgu? Po, se cili që të nolë, të të menon, qëfar qmime është ko që të ashti, edhe so që ajo po, as me 400 euro nuk është e mund shme mja dolë, po me 200 euro ajo, po të ashtë jetë ashtë gjithë qysh. Cila do t'jenë hopa tjerë cilë do i ndërmerni në lidhje me ankesat e juja? Jo, në ankesa kemi që so vite edhe s'kanë morë thuj se asgjoheq. Në ka orë që t'ashtë i fundi me lëshu krejtë, se nështë ta ku da që t'punujem diko lullme, nështë ta po bile diçka morëm. O si është trajtimi që ju e merni në këtë institucion? Po trajtimi kur të shkelin ata që janë për me trajtu dinitet që me poga, të një dhe tjera të sigurisht që i e pak majmë shtypë, majmë në përkomër që me thonë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Mi që keni bënë në Facebook me datën 12 shtator, gjithashtu në një farforme keni paralajmëru një reagim të tillë si do të jetë me formën e kësaj proteste. Cilat janë ankesat e juaja karshi trajtimit të punëtorëve teknik? Po, realisht, ne kemi dialoguar një periud bukur gjatë lidhur me pagat që jenë pagat qesharake dhe ne ma nuk mund të qëndrojmë kështu, sot nuk kemi dalur me luta se të ankohemi, sot kemi dalë të njoftojmë qendrëmis familjare dhe Komune Prishtinës që nëse për një periud shumë të shkurt, nëse nuk ndërmeret diçka dhe realisht nuk rriten këto paga, ne vetëm mund të themi lëm të mirë sepse kemi gjetur vendet punës shumë të mira, shumë atraktive, me një pagë 450 euro, me transport të garantuar dhe me ushqim. Andaj neve do të na vijë keq ndoshta pas dy dekadave na duhet të lëshojmë këtë vend punës, por megjithatë besoj që edhe opinioni, edhe punëtorët dhe familjarët na kuptojnë se nuk mund të jetohet më me 220-230 euro dhe për këtë ka qenë mirë që të interesohet kryetari i komunës së bashku me drejtorinë e shëndetësisë, për cilën sipas nesh absolutisht edhe nuk kemi trajtuar pothuajse jo si punëtor, por ndoshta edhe si njerëz.
E kupta, ju në shkresën që keni dërgu në Ministrinë e Shëndetësisë, përkatësisht tek zotri Arben Vitia, gjithashtu keni përmend edhe çështjen e ushqimit. Cila është ankesa në këtë pjesë dhe si do duhet të trajtoheshin këta punëtorë? Si mas informacionet, sepse janë çështje të ndame, Qendra Administrative Familjare i financon Komune e Prishtinës, për derisa për shkresën që ju po folni, është shkresë drejtuar Ministrisë të Shëndetësisë, nuk jam shumë, po themi kështu, i sigurt, por megjithatë çështja në raport me këta punëtor ka lëvizur jashtëzakonisht mirë. Ne sigurisht se nuk do të jemi të kënaqur sepse pagën e kemi kërkuar 450 euro, kemi kërkuar ushqimin, ta kemi falë dhe shumë çështje tjera. Në raport me Ministrinë e Shëndetësisë, sipas gjitha gjasa, do të jemi shumë të avancuar dhe sipas gjitha gjasa, aty do të ketë vend për dialog. Përderisa tek punëtorët e qendrës familjare nuk kemi çka dialogojmë nëse Komuna e Prishtinës na ofron një pagë prej 300 euro, faktikisht do të thonë ne nuk kemi kohë të humbim më për njerëz të papërgjegjshëm, të cilët çështjet nuk i marrin seriozisht ashtu siç edhe e meritojmë. Mirë për juve si nën që më mbijetu me një pagë prej 230 eurove. Shumë është e vështirë. Sepse ajo nuk del, për shembull, ti nervozosh kush kesh me marr, se le më me bë diçka. Po këta asnjë nuk po mërziten për kët pag, as për kur gjë për neve hiç. Hiç. Edhe për ata kemi dal. Mandej edhe në përkatune, punëtorët i marrin, ata janë me shtetit. I marrin 380 euro na 220 që 12 vite, pej viti 2011, kur na kanë privatizuar, na me këtë pagë jemi të njëjtën. Asni herë, asni rritje, as fest, as kur gjë, kur heqë pësë që pagë. Edhe për me edhe është e vështirë, normal që është e vështirë. Cila është kërkesa e juj? Kërkesa jo në është që paga të rritet, jo aq e vogël se jemi lodhë ma, jemi pështetë për muri, nuk di ma. Sa antar në familjen e juj punojnë? Po në djelë mi kam pak të rritu, normal, ata jenë në shkollë, dhe një punën e qështë. Burin e kam pa punë, tash. Logaritë për shamull në këtë kohë, po tash që me bo, që është mujna du të mja dalë, vetëm është shumë keqë, ti për keqë. Po trajtimi, qëfar trajtimi keni ju këto? Po na, saj për këtë kompanis, nuk mujna me thonë që kemi pas diçka kështu na i farë presioni, asë nga këta mirë, kështu kalujmë përsa i përket trajtimit, mirë po përsa i përket gjërave të pastrimit, nuk janë edukuate.